Ky është një zakon i zotit Rama që gati një vit përpara zgjedhjeve elektorale bën një riorganizim të partisë së tij dhe në një farë mënyrë kërkon që të gjitha strukturat e Partisë Socialiste të dalin nga ajo letargjia, tani mund të themi nga letargjia pushtetit që nganjëherë është shumë e rëndë sesa letargjia që i krijohet opozitave. Ai ka ndërtuar një strukturë që mendoj se është një strukturë efikase elektorale. Pavarësisht se në këndvështrimin tim ajo është një infrastrukturë e cila bie ndesh me kodin zgjedhor në pjesën më të madhe të saj. Siç është qoftë momenti i funksionimit të patronazhistëve përmes të dhënave personale të cilat deri diku cënojnë privatësinë e personave të ndryshëm dhe mundësia që përmes këtyre dhënave personale të shkosh tek votuesit për dy qëllime ose për dy arsye. Së pari për negocimin e votës që po ashtu është i paligjshëm dhe së dyti për të ndërtuar nukla presionin ndaj personave të ndryshëm të cilët mund të mos pranojnë negocimin, po ndërkohë mund të jetë vulnerabël edhe ndaj presioneve. Megjithatë, duhet shikuar pak edhe në këndvështrimin e domthonjë jo thjesht si një operacion i Partisë Socialiste këy, po një operacion ndoshta pak më i gjerë për te Partisë Socialiste, duke patur parasysh se në fakt lëvizja e zotit Rama tani është pak më e hershme se sa herë të tjera, çfarë të krijon iden se mos ka ndërmend të krijojë një infrastrukturë emergjente për zgjedhje emergjente. A ekziston një shtrat i cili mund ta prodhojë zgjedhjet e parakoshme në Shqipëri? Me një logjikë të shpejtë them se ka arsye, domthonë ka arsye kundër, ashtu siç ka dhe arsye pro për ndërtuar zgjedhjet parakoshme. Si arsye pro mund të them se çdo parti e cila është siç thua është korruptuar nga pushteti, ka nevojë që të pastrohet prej pushtetit para zgjedhjeve elektorale. Domthonë të pastrojë plagët, të pastrojë vetveten dhe një ndër punt e para që i shkon ndërmend çdo kujt që drejton një koalicion qeveritar ose një parti qeveritare është të bëjë zgjedhje parakoshme. Kjo është kthyer në zakon shpeshherë në shumë vende, që 2 vjet përpara ose në mes të mandatit bën zgjedhje parakoshme dhe në këtë rast në një farë mënyrë gati në mënyrë aritmetike më shumë se sa politike fiton kohën edhe për të rikuperuar edhe për të konsoliduar vetveten, po edhe për të verifikuar vetveten. Kurse kundër, them si argument kundër këtyre zgjedhjeve të parakoshme është fakti që brenda një viti, pas një viti ne presim zgjedhjet e rregullta parlamentare, brenda një viti përfitimi është shumë i vogël. Se nuk së pari humbet ajo që tham më përpara, humbet llogaria aritmetike kohore. Ndërkohë pastrimi nga plagët nuk mund të realizohet sepse plagët duan kohë që të shërohen. Domethënë edhe memoria e njerëzve kërkon pak kohë që të mbushet me ngjarje të reja dhe të lënë pas të vjetrat. Koha prej një viti është e pamjaftueshme për të harruar ato çfarë njerëzit mendojnë se ka bërë keq Partia Socialiste. Kështu që në këtë lloj kuptimi, domethënë je në dilemë nëse është një ndezje motore, është një dilemë për të diskutuar për shkak të shumë gjërave që po ndodhin brenda Partisë Socialiste dhe brenda qeverisë, por duke patur parasysh ato nuk mund t'i parashikojmë, nuk e dim se çfarë mund ndodhi edhe në plan gjeopolitik. Pati në fakt disa fashe theme të ndrojtura në lidhje me atë edhe se si u zhvilluan le të themi debatet dhe analizat brenda Partisë Demokratike, më fal Partisë Socialiste në lidhje me grupe që u goditën apo nuk u goditën. Debatet brenda Partisë Socialiste janë refleksion i problemeve që ka Partia Socialiste brenda vetes në këtë periudhë, veçmas midis tyre dy poleve, poli i zotit Veliaj dhe poli i zotit Rama, janë të besueshme, mendoj se janë të besueshme për domthonë problematikat midis të dyve janë të besueshme për shkak se pavarësisht se nuk ka artikulim nga asnjëra palp që mund t'i mbështesë, sjelljet të çojnë tek domthonë ti mund të zëvendësosh artikulimet përmes leximit të sjelljeve të dyve. Prej shumë kohësh Bashkia e Tiranës ose nga Bashkia e Tiranës kanë dalë zëra që shumë gjëra për të cilat qytetarët e Tiranës nuk janë të kënaqur me bashkinë, nuk janë orientime ose nuk janë vendimarrje që kanë ardhur direkt, kanë buruar direkt nga Bashkia e Tiranës apo nga kryetari i saj, por janë vendimarrje të cilat prodhohen në qeveri dhe implementohen përmes bashkisë. Kjo është një gjë, një narrativ që krijohet nga Bashkia apo ka kohë që është krijuar, mund mos jetë krijuar nga Bashkia, por është një narrativ e cila funksionon dhe ekziston. Ka kohë që ekziston një narrativ e tillë. Tjetra ka të bëjë pastaj me vetëm mënyrën se si ka qeverisur zoti Rama, se si e ka qeverisur PS-n dhe se si qeveris përmes PS-s. Partia Socialiste është një parti e qeverisë
dhe ajo pjesa tjetër e partisë ka ngelur pa qeverin. Domethënë jo të gjithë socialistët të gëzojnë qeverin ose ose gëzojnë si thua benefitet normale në një vend me demokraci të brisht, ku të jesh në qeveri do të thotë është baraz me përfitim, të kenë përfituar aq shumë. Domethënë në përgjithësi qeveria e Partisë Socialiste ose ekipi i Zotit Rama, ekipi ngushtë i Zotit Rama më shumë thirret si ekipi i Bashkisë së Zotit Rama sesa si ekipi i Partisë Socialiste. Dhe këtë edhe kjo është një narrative e cila funksionon. Pra ti thua që ka një tension midis socialistëve të vjetër dhe socialistëve që vinë prej Bashkisë. Në socialistët e vjetër në fakt është pejorativ sa ta mund të jetë edhe socialistë të rinj. Por janë socialistët cilët kanë ardhur ose janë bartur përmes strukturave të Partisë Socialiste. Jo përmes për marrëveshje fjalë. Jo, nuk është problem për shkakun të themi që po mirë këta që vinë në Partinë Socialiste përmes strukturave të pushtetit nuk bëjnë. Jo bëjnë, normal që pushteti bile ka një fuqi rinovimit të fortë në raport edhe me strukturat partiake. Se një farë mënyrë strukturat partiake janë pak më dëmbele kurse ato strukturat e pushtetit evidentojnë më shpejt të futin në provë, domethënë ke mundësi të tregosh kapacitetet. Por prapë se prapë duket se raportet janë shumë të prishura, raportet janë të paqëndrueshme, nuk ka ekuilibër midis këtyre dy zonave, dy prejardhjeve. Dhe kjo e bën pak të vështirë, bile po të kalojmë pak të argumentit i parë, bën të vështirë edhe një vendimarrje të Ramës për thirrje zgjedhjeve parakohshme. Ai ka nevojë të rikonsolidohet në një farë mënyrë.